Говорит Москва. Говорит Москва. Përshëndetje nga unë Kastriot Myftaraj këtu në Rtv Ora News. Mënyra se si vendet kryesore perëndimore, partnere të Kosovës, por dhe të Shqipërisë njëkohësisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, si udhëheqja e tij në Bruksel, ashtu dhe vendet kryesore Gjermania, Franca, Italia e tjerë, I kërkojnë pra Kosovës heqjen e taksës 100% që ka vënë ndaj prodhimeve serbe që hyn atje. Ngulmi me cilin ja kërkojnë këtë gjë, ndonse bëhet fjalë për një vend që nuk e njeh Kosovën, nuk lejon futjen e produkteve kosovare në tregun serb, me 101 arsye pa e pohuar këtë gjë, ose vështirëson në maksimum për 99% të tyre futjen tregun serb. Pra, e gjithë kjo tregon se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, vendet kryesore të Bashkimit Evropian, kanë një iluzion se Serbia mund të joshet, se Serbia mund të tërhiqet në anën e perëndimit, pranë në këtë luftë të ftohtë të llojit të vet, domethënë të shekullit të 21, mendojnë se Serbia mund të jetë në anën e perëndimit përballë Rusisë. Me këta shikoni shtrihjen e vendeve të NATO-s në Europë, me blu janë vendet e NATO-s. Krahun tjetër janë pastaj është Rusia dhe vendet e tjera, Ukraina e cila aspiron të hyjë në NATO. Shikoni në Ballkan atje arta është gri, sepse disa vende nuk janë antarësuar, disa I kanë shënuar me viza blu, sepse Maqedonia për shembull është duke hyrë në NATO, Kosova po aspiron të hyjë në NATO dhe Kosova është faktikisht në NATO në kuptimin që KFOR-i gjendet në Kosovë dhe përbet në pjesën më të madhe nga trupat NATO-s. Bosnia-Hercegovina nuk është në NATO, por aspiron të hyjë atje nëse nuk e pengon Republika Serbska, pjesë e saj. Gjithsesi Serbia mbetet një enklav gri brenda NATO-s. Më lart shikoni një fash aty gri që është Austria dhe Zvicra, vende këto neutrale, jashtë NATO-s, po gjithsesi shumë miqësore me vendet e NATO-s dhe praktikisht janë pjesë e sistemit mbrojtjes të NATO-s këto dy vende perëndimore. Tani, iluzioni amerikan dhe evropian se Serbia mund të tërhiqet është I vjetër, ka dështuar njerë me kosto të madhe për perëndimin në kohën e Jugosllavisë të Titos. Në atë kohë perëndimi investoi shumë para në Jugosllavi, shumë prej cilave I shkuan Serbisë, disa drejt për drejt, disa tërthorazi, sepse serbët duke pasur kryeqytetin përfituan më tepër se tjerë nga ndihmat e pakursyerat perëndimit ekonomike. Dhe çfarë ndodhi? Perëndimi se vuri re ose bëri sikur nuk e vuri re që ishte një iluzion që Serbia, ndonse kjo më fal Jugosllavia,
komuniste, ndonë se iqej neutrale, por miqësore ndaj perëndimit, ishte megjithatë e lidhur ngushtë ushtarakisht me Rusinë, sepse ushtria kontrollohej nga serbët, shumica e oficerëve, shumica absolute ishin serbë, rreth 90% e oficerëve, dhe duke kontrolluar ushtrinë serbët në një vend me ushtri të madhe, doli pastaj që ishin në gjendje të bënin ato që bën luftrat në ish Jugosllavi. Pra, ishte një iluzion dhe një investim i kot ai që bëri perëndimin në Jugosllavinë komuniste të moderuar, mëse më të shpërm shumë. Tani, ajo utopi dështoi për shkak të Serbisë. Tani perëndimi praktikisht po luan të njëjtën rol me Serbinë, kërkonte ajo është Serbinë me investime, kërkonte ajo është mendima ekonomike. Serbia merr njëkohësisht nga Rusia shumë, merr njëkohësisht dhe nga Kina. Serbia s'ka kufizimet për shembull që kanë vendet e vogla të NATO-s për të mos marrë investime nga Kina në një mas të madhe, sepse kështu rrezikohet që të bie në varësinë e Kinës. Për shembull Shqipëria ka kufizime të forta për të mos marrë investime kineze në mas të madhe, sepse bie në ndikimin e Kinës vetë vasal, kuptohet, ai që kontrollon ekonominë, shpejt do kontrollon dhe politikën. Serbia nuk i ka këto kufizime, nuk pyet për këto. Serbia ka thënë se nuk do të antarësohet në NATO, dëshiron të antarësohet vetëm në Bashkimin Evropian. Serbia pret Putinin, ble armë nga Rusia, ka baza ruse dhe sillet si një Rusi e vogël në Ballkan. Ashtu siç e ka quajtur Napoleon Bonaparte me një parashikim genial si që ishte ai gjeni ushtarak shtetëror, kur i thanë Napoleon Bonaparte që ta ndihmonte Serbinë të krijonte shtetin e vet. Serbia atëherë ishte e pushtuar nga Perandoria Osmane, ai u përgjigj, e përse tha duhet kjo tha, kur Serbia është pararoja e Rusisë në Ballkan. Kështu e ka quajtur Serbinë, pararoja e Rusisë në Ballkan. Dhe kështu ka mbetur edhe sot e kësaj dite Serbia. Perëndimi që bëhet pra dhe vendet e Bashkimit Evropian do ta kuptojnë përsëri pasi të kenë kaluar disa vjeta, ndoshta një dekada, diçka më tepër, se edhe sa i kot ishte edhe ky investim me Serbinë, të gjitha shenjat janë që Serbia as nuk mundohet ta bëjë të besojë Amerikën dhe vendet e mëdha të Bashkimit Evropian se nuk do bëj lojën e Rusisë, po e bën madje me arrogancë. Pritja që u bë Putinit tani së fundi në vizitat e tij të erpaseshme në Serbi, marrëveshjet ushtarake dhe ajo arroganca me cilën u theksua praktikisht aleanca historike, si quhet ruso-serbe, të gjitha këto tregojnë se perëndimi ka një problem të madh perceptimi dhe duhet të vendosë. Përse tek e fundit duhet të paguajnë çmim shqiptarët, Kosova për iluzionet e perëndimit për Serbinë. Perëndimi duhet ta trajtojë Serbinë ashtu siç trajton Rusia vendet siç trajton Rusia vendet që i shikon si peng të saj, siç trajton Gjeorgjinë, siç trajton Ukrainën sot që ka futur ushtrit në territorin e Ukrainës. Pra, të mos e shikoj si një shtet
ndaj cilit ka detyrime, po ta shikoj si një hapësirë ruse në Ballkan e cila duhet kufizuar sa më shumë. Kaq për sot, mirupafshim. Говорит Москва. Говорит Москва.